Numëroj? 10, 10, 1, 20, jo, 10, 20, 30, 1, 2, 50, 1, 60, 1, 7, 8, 9, 90 dhe e fundit, 100. çfarë është? 100. 100. Të lumtë, Armeni. Vazhdojmë ushtrimin tjetër. Shikoj, Armeni. Këto janë numrat para dhe pas. 11-ta kë ka përpara? Jo, ka 10-ën. Të lumt. Edhe 12. Shumë bukur. Të i di shumë jeti. 18-ta kë ka përpara? 17-ën. Jo 19. Është mbrapa 19-ta. 19-ta aty. Këtë që bëre këtu. 19-ta. Jo, 19. Mirë, se do t'ja bëjmë kështu këtë. Mund të se bëmë? Do t'ja bëjmë dhe ndryshojmë vendet kësaj këtu. 31 jam edhe. Çfarë numri është ky këtu? 31, 30. Jo, po. Jo, 30 Ameni. Te numërimi vjen numri 30 përpara 30, 31, 30 e 2. të lumt. Shumë bukur, Amen. 25-a. Filloj me numrin 24. 6. 26 është mbrapa. 24. 24. Të lumt. 25, pastaj 20 atë që the. 26. Çfarë numri është ky? Kush është para numrit 9? Para numrit, para. Teta. Edhe 10. Shumë bukur. Fillo këtu 22, se janë pak numra të mëdhej këto, Ameli. Përpara? Të lumt, Amen. Bravo, Amen. 20 e? E kuptu shumë mirë, Amen. Të lumt. 10 këtu. Kush numër është? Nënta. Po këtu? Të lumt. Amen, të lumt.